Mirëmbrëma të rishikues të televizionit Klan, mirë se vini dhe këtë të diel në këto orë të vonë drejt mesnatës në takimin e përjafshëm me Blu. Do të qëndrojmë përsëri tek personazhet e letërsisë shqiptare, do të mundohemi të zbulojmë disi më shumë mbi jetën dhe krijimtarinë e poetit Skënder Sherifi. Në fakt ka lindur në Kosovë, është me origjinë nga Shqipëria, por ka jetuar në Belgjik. Mirëmbrëma zoti Sherifi dhe faleminderit që pranuat për dënë këtë intervistë për teleshikuesit e televizionit Klan. Ju keni lindur në 16 tetor të vitit 1954 në një fshat pranë Gjakovës, në fshatin Viti, nuk e di nëse e shqiptoj sakt, në Kosovë pra. Babai juaj që me origjinë nga Tropoja, ndërsa nëna që është shqiptare nga Malizi. Më tregoni diçka më shumë për familjen tuaj, për prindrit tuaj kryesisht. Po, do me thonë, baba im është nga Tropoja, është një ish oficer i kohës Zogit. Si oficer i kohës Zogit, kur erdhe regjimi Enver Hoxhës në 45-ën, najti do ko-oficer dhe në 46-ën, e masanej e burgosën si antar i një klasë të vjetër, feodale, borgjeze, deklasume, kwa. Atëre u burgos në disa burgje, më kujtohet burgi i Shkodrës, sepse gjatë një udhëtimi në Amerikë, New York, takova një Samir Epishtin, tha kom najnë burg, tha me babën tonë, në Shkodrë dhe ma vlerësoj qëndrimin e ti gjatë burgit Shkodrës, për shembull. Masanej e di si ka shku në kampin e Porto Palermës, me qilë në vetë si kanë qenë aty, ka qenë edhe Kurt Kolla si okupohet këtu për të ishë viktimat e të përnjekunit politik. E do me thonë, mas ju liruën nga këto burgje, këto maltretime, iku kufinin në Tropoj, se aty o një region bjeshke e dahet me Kosovën aktuale, me Shqipërinë. Kaloj në 51-shin Jugoslavin e Titos, se ashtu u qujke, se në 51-shin nuk u folke shumë për Kosovë, nuk ishin njerëzit idenë, sidomos në prandim e kom fjallën, për problemin e Kosovë, si amen, a ka shqiptar, as ka, për prandimin ishte Jugoslavia e Titos, asgjë më tepër. Ky kaloi aty në 51-shin, me shqiptar tjerë si Jan Aratis nga Kufini, edhe kërkoj azilin politik. Një farë mënyrë, kur ta logjikojsh me distancën e sodit, doket pak surrealiste, një person ikën nga komunizmi shqiptar i Enver Hoxhës, edhe kërkon azilin politik të komunizmi Jugoslav i Titos. Kuptohet se nuk kanë pas kur farë, kanë qenë shumë diferente, se komunizmi i Titos ka qenë ma liberal, ma elastik, ma i hapur, po kështu si ide on pak komike, kërkon të një shtet komunist, një azil politik, duke ikë nga një shtet komunist tjetër. Aty njihet më tej me maman tuaj? Po, aty u njoft me maman time, ajo vinte nga një fshat i Malizi, një shqiptare e rrethëve të plavësit Gusisë, janë liçenet e plavës aty. Fshati është Vullthaj, është fshat me reputacion sepse vjen Recep Qosja nga ky fshat akademik i Kosovës, specialisti i romantizmit shqiptar i periodës në infrashrit këtyne. E do me thonë, bile marvonë kër më takoj ke Recep Qosja në Prishtinë, më thoj ke hajde nipash, pse s'po vje ma shpesh, se je nipash i Vullthaj, më thoj ke. Më do ke dha jo komike në atë ko, po për shkak se vinte në të njajtin fshat me nanën time, më thirë ke nipash, më kujtojt ajo ide kështu. Najtin Jugoslavia, do me thonë, si emigrant politik do ko, masanej kërkoj me dalë në prandim. Kë me shqiptar tjerë dhe me emigranta politik tjerë si ishin Jugoslavinë e Titos.
Korkerkun kta medal ne botene prendimit kapitaliste, čudit richt Jugoslavia i mlodhiton e i futi një kamp, një t'i burgi mund thush, se paske ishin të byllë, nuk ishin drejt me dal nga kampi, edhe ai kamp ishte në Sloveni, në veri të Jugoslavis. Kosova ishte në jug, i futi në veri, transferojnë në kampin e Gerovs. Në atë kamp, kanë qenë edhe print e koregrafit famshëm Angelin Preliocajt, pse baba im e ka njoft print e ti, do me thonë, mashallah u mundova me kuptu pse i mbyllen njerëzit një kamp si do me dalë në prandim, kurse këta ja u kishin pranu azilin politik, e atë ma vonë e kuptova pse, kuptova se në atë kohë kishte probleme këtu në mes Shqipërisë e Jugosllavisë në verit e Titos, ishte në pyetje linja e komunizmit, Stalini imponoi ke shteteve komunizme linjen e vetë të komunizmit, Tito deshti të çkputet nga diktati sovjetik, mund thoshe, të linjes Stalinit. Enveri donte ta njekte linjen e Stalinit 100%, u prish edhe me Titon, Stalini ke shkaki grinjes, këta si ishin aty mrena azilanta politik të pranon nga Tito, me siguri si Jugoslavia mendonte në një rast t'i kenë harxhe për një punë tjetër. Apo kupto? E atë kur kërkuan këta dalin prandim, aty i futen në kamp. E kom idenë se qëllimi ka qenë ajo, se s'kan pas në arsye tjetër, se 2 vjet kamp, imagjino, do me thonë, je 2 vjet në burg në Sloveni, pa e ditë se pse, vetëm si kërkove me dalë në prandim. Mandej, unë e kom lind pak para se me hinë kamp, unë e kom lind në Kosovë, aty në Viti, afër Gjilanit, masandej këta i futen kamp baben, nanen, halen, gjyshen time. Por ju kush u kujdes në këtë moment? Po, do më thonë, unë e kom kalu një pjesë të fëminisë në kamp, imagjinojmë, i racionojmë, me 250 gram buk, nuk ishte qumsht, nuk ishte kurfar higjene, kurfar kushti normal, jo më smu, më kanë quë në rjek, më ka smu nana, më kanë gjetë një nuris, një nanë dytë, si me thonë, i thoni ju këtu në Shqipëri, nanë qumshtja, nanë tamlja, një person me të adhanë gjinin me i fjallë, tu vois, atëre, kam kalu e kështu një period mjaft shregullume gjatë fëminisë parë, në mes kampeve, prinve, me gjetë nana si me mushy, se ishte një tamel me puder, e kam pas, do me thonë, nuk ishin normat me një fjallë, një fëmije si linë sot, si ka tona kushtet e plotësume, me tona normat ushqimore të plotësume. Atëre, ma në fumë, prandimi u qudit, se më rrini informacionit të vesh të organizatave humanitare, jo qeveritare të prandimit, pse po internon me një fjalë Jugoslavia emigrantat si do në medal në prandim, e mas disa zhurmave e alarmimeve të prandimit, il shoj. E tha merni, mas i po i do një katë shumë. Atëre bëni do kota, thumni sa do një ju, këta thanë 200, 300, 500, 150. Përse shkuan prindrit tuaj pikërisht në Belgjik? Po kjo një loto, do me thonë një numëruan njerëzit, si duket, që shumë kanë thonë, print, se i kom pytë, si u bon ajo punë, tha na numëruan, na futën në trene kishte filani këtë destinacion, tjetëri një destinacion tjetër, e tha na murem bingon e Belgjikës, tjetëri nëzur lotën e Francë, Gjermanisë, Austrisë, e kështu, do me thonë atë më rrim Belgjikë në gusht 56, isha 20 mujshun në atë moment, pa ban 2 vjetë hala. E atëre, këta printe mi, baba, sidomos, me familje, këta kanë ardhë të forcume i ashteti.
e pata bile këtë muhabet me kolegin tonë të klanit me Blendi Fejziun, tha se kom taku e kësi Samir Epishti në këta shqiptarë të emigracionit vjetër, e këta nuk kanë dash talon Shqipëri në vendin e tyne, nuk ka si emigracioni i sodit, si vinë jashtë për me fitu, mu pasuru, mu integru, apo këto vinë me një psikologji tjetër. Këta kanë ardhur të dytëruem jashtë, e jashtë dëshirës tyne, edhe për ta, bota jashtë me ka qenë, mund thush një denim psikologjik, si pesha kryqit, qa po bëjmë në këtu në Belgjikë, në Francë, në Amerikë, e kem lanë Shqipërinë madhështore, të mirë, tomel, o adheu jonë, toka jonë, tambli jonë, gruni jonë, buka jonë, qa bëjmë këtu, jashtë dëshirës tonë. S'ke marrë këtu për fitu e lek, s'ke marrë këtu me ban vila a zvetura, jem dytyruam, e inshallah kthehem sa ma shpejt në Shqipëri, me atë psikologji. E dhe me thanë, kur e shebe distancë, i thëmë veti, ka jetu për shembull baba im si disa patriot tjerë, se kanë qenë adhetarë, patriot në mënyrën e tyne, po e kanë pas këtë sens të dashurisë për atë dheun, dashurie pa emën. Mirë, po du me thonë, ky për shembull vjen 56 në Belgjikë, kthehet në 91 këtu, për shembull, në Shqipëri, e i thëmë veti, rrinë 20 a 25 vjetë sa po i bjen në Belgjikë, edhe rri me idenë, si s'kom punun e me Belgjikë, s'mi intereso Belgjika, po du mu këthujen në Shqipëri, inshallah hapet Shqipëria, lirohet, mund këthejna, po këpto? Miti i këthimit, le mythe de l'éternel retour, miti i këthimit, ashtu kanë jetu edhe do figura si kom njoftu në botën e jashtë, si kanë qenë edhe këtu në mënyrën e tyne figura Shqipërisë të ma përshme, kanë jetu në emigracion me idenë si po këthejem sot, po këthejem nesër, edhe me një ide të konservatorizmit, si mos të humim mundësisht as një tradit, as një gjumë, as një shenjë, as një vlerë të Shqipërisë tonë, të dashur, të lashë, me i 100 vlera, si kishë në realitet, po këta jau mitologjizojshin Shqipëninë, mund thush, e bëjshin si një tip André Todises, Teneides, Virgilit e Tomerit, Zoti Sherifi më treguat se në fëmijërinë tuaj, pra në atë periudhë ku filluat të ishit më koshient për sa i përket ambienteve që ju rrethoni, ka kaluar të themi në një kontrast të madh, pasi në familjen tuaj mbizotronte tradita shqiptare, kryesisht e veriut, disi e ftohtë, e rrept, ndërsa jashtë shtëpisë ju përballeshit me një tjetër kulturë, ishte kultura perëndimore, ajo belge. Sa ka ndikuar dhe sa pasoja ka lënë sot tek vetja, sa pasoja ndjeni nga... Po kjo, për me i studiu mirë këto gjana, tash kom më rri një farë maturiteti me i kuptu mirë. Po tash ti do më thonë i gjysë shekë. Do më thonë, në fillimisht kanë qenë gjana si kanë kriju revolta, konflikte, tashpra, më rana meje. Sepse me të vërtet, i duhet njeriu disa kohë kështu, për me i fut çdo gjë në vendin si ka, e çdo vlerë në vendin si ka reale. Po në atë kohë, e vërtet ishte se për shembull, si te baba im, si te shumica e emigracionit shqiptar të vjetër politik, si nuk kanë dalë për ekonomie, për pasurina jashtë, kanë dalë me dëshirën më kthyer. Do më thanë, më retënonte një botë imponu me shqiptare, më rana Bruxellit, më rana Gjermanis, Francës, këtë gjan e ka përjetuar dhe familja Preliocajt. Do më thanë, kujtohet të une folshin Shqip, ishin simbolet e Shqipërisë në shtëpi, figura Skenderbeut, Smail Qemailit, Bajram Curit, mitet, Qytelia, Qylymi, ishin këto mite, të futun aty, flamuri, edhe të çdo shqiptar, jo vetëm të une. I një gjojshe prind folshin për historinë aty në tregime, pralla, legenda,
Avenue Rostemi kështu, Isa Boletini kështu, Mitsoko, Libani këto, aja to. Do me thonë, ti si fëmi I një gjojshe, I thojshe veti, kjo është në shtet mitik, ki dalën për në filmi Amerikan, të Spielbergit, atë Coppoles, çon kjo shtet, quoi. On një shtet imaginativ, mitik, komplet, një shtet imaginatës, po për ne nuk ishte realitet si fëmi. Ishin vetëm fjalë të prinëve edhe vizitorëve, të shqiptarëve. Masanej u dashke me fut në pratikë, me I praktiku, si me thonë, rritet e tyne të transpozume nga regioni tyne në Bruxelles, për shembull, vishin musafir, për shembull, të baba im, të ftuar, ishte Oda e burrave në Bruxelles, për shembull. Ullshin si mas zakonit vjetër, I vjetri afer zjarit, kështu si mas mosh, ullshin në atë sistemin e tyne, marshin kutin e duhanit, janë gjujshin për mërët ati e tati, gotat, të natoritet, apo kupto, folshin si mas tradite, të odave të burave, ma tritin e odave të burave. I një gjojsha për kuriositet, isha aty si spektator, I këqyrsha, më thëjshin qoj edhe zja u cigaret pleqve, se duhet politesa e pritjes, e trit ishin aty me një gjuhë dhe me shërby, si tip garsonash, kafesh. Edhe me thanë, shpesh herë, kom lujt rolin e një garson I kafje, nodën e burrave, edhe kom një gjuhë që a thonë pleqt, edhe si shprehen, edhe qëfar mesazhe apin. E kuptova se këta nuk kanë kurfar ideje të integrohen me botën e prandimit, plus lesi s'donë mu integruhe, po refuzojnë kategorikisht, nuk ju intereson. Edhe e dyta ishte se bota e tyne e mbrëndshme në përshtëpia, ishte një botë, si thash e mbyllun, në atë botë vetëm mretrojke shqiptariteti, shqiptarizmi, shqipja, u dashke me mendu e Shqip, me hangër Shqip, me shiu e Shqip, me... Tonat gjdo gjan do t'ishte detyrimisht shqiptare. E do me thonë, ishte pa mujtune, si te une, si te emigrant atjerë, si jetojshin atje, të prujsh njerëzit huj të shpia, për shemë. Nuk mund vinte një belg, një spanjol, një afrikan aty, me thonë, po vimi o bojnë vizit të shpia, se thëshin që na vjeky, që ka lidhje ky me botën tonë, absolutisht. Do me I pa këta, shihi jashtë, po kupto, këtu të shpia nuk kanë vënë, s'kanë pse të vinë, se këta nuk u interesojshin për kulturat e tjerve, ishte ideja t'i rujmë këto kusht e pa kusht, edhe inshallah vje dita e kthehem, jetojmë që shkem jetu deri tashti, ko. Atëre, une I pa isha këto gjana, I pa isha një myllje totale, e pa isha një ritualitet, një Shqipëri mitike të transpozume artificialisht në Bruxelles, apo në metropole tjera, evropiane. Një anë isha në letërsin frënge, në ledzimet, në shoqëri, në daljet, që kafe, që thurjet, si ka gjdo I ri I prendimit, dhe normal. Atëre visha pe aty e këtu, kalojsha pe një tip mesjete, si mu duke mu, në atë moment, me vizionin si kisha adolescent, mu duke si ka kthejna një tip mesjete të filmave japonez vjetëra, të samurajve japonez. Thësha veti, qan kjo bot këtu, plus unë isha I filtru me një bot tjetër, si thëmi në për shkolla, në për kontakt me belgit e me evropian të Belgjikës. Masanej më ra puna dhe më futën botat pariziane të shkrimtarve e të artistëve. Atëherë u komplikua ajo punë. Se kalojshe pe botës belge, në botën pariziane, u kthejshe në botën e Bajramcurit e të Mitsokolit. Atëherë duhet shpëtonit nga njëra, duhet zgjidhni të tjera. Atë si me ban një harmonin mes këtyne gjanave. Një moment
tu vois, ni moment, ni chaos total, mais veten, ça est tout vete, couillon est acheté, c'est personne. Quand Tchanyaïm, to be or not to be, who am I, bon, et à terre, modacht doko, à terre, et ben, ni sfumie, fact, ni moment, me proposons, me schkoun Kosovo, attentoi, c'est preuve, expériment. Kush e u propozoi? Me ma proposoi baba, fakt, si idee, këta kishin frikë si po assimilohna totalisht në kulturat huja, edhe si po I mohoj botën e tyne, shqiptarizmin e vlerat, kishin atë ide. Edhe e pa ishin si unë nuk jam I veten komfortable, Të rahatshëm në botën e tyne, kwa se jam në botën belge, aty e franceze. Edhe isha një tipi heshtun, bëjsha si po pajtohna me tona këto gjana, nuk desha me hinë konflikte frontale me familje, me migranta, se mu do ke kotë, sepse kuptojsha si këta nuk e thejnë, nuk mund t'i binish me argumente, atëra aty nuk ishte nëj solucion, me thonë, ose po I pranoj si janë, po mundohna me gjeti far rrugë të mesme diqysh, ose po dale s'poviman, po hupi në përprandim në botën time, po atë po I mohoj, kwa. Nuk ka një qenë alternativa aty. Kurse, po mas afektivitetit, mas lidhjeve afektive, shpirtërore, si kje me familje, e zgjedhja këtë mënyrë ti respektoj në botën e tyne, ti lanë botën e tyne, mos I shqetsoj, mos ja u imponoj botën time, kurse si, po nënën tjetër, ta gjaj edhe unë një far ekilibri me këto kontradikta fenomenale. Atëre më propozoj baba, tha, mund shkoj, tha, në Kosovë, tha, ambientoj, tha, me gjuhën e me kulturën e me zakonet shqiptar, shkoj e shek kush je ti, kush jem na, aty ki e tipa tu të universiteteve, të shkollave intelektual, edhe me rovesh me ta, kwa. Ju e pritët mirë këtë propozim? E prita me një pikpytje, a ja vlen, as ja vlen. Fakt më pëlqej ke prendimi, Bruxelles, sidomos Parizi, kompletisht, s'ka qenë një jetë totalisht e pa besueshme, e privilegjume, po I thash veti intelektualisht, I thash veti, edhe pse më pëlqen prendimi, të shkoj si provë, sepse jom pjesë e këtyne Shqipërisë e kësaj botë, se e kam emrin Skënder Sherifi, jo Josefa, Michel, Alfred, atë, bon, baba ime ka emrin kështu, kom lindë një tokë ku ka shqiptar, e tashti me logjik nuk mund e mohojsha intelektualisht, nuk mund thojsha kom lindë Berlin e jom filani. Atëre, thash, po të shkoj aty ku ka shqiptar, të shof qanë puna aty, qysh kom me reagu, qëfar përshtypje shkan me mlanë, qëfar përshtypje kom ju lanë une. Tu vois, atëre, më rina aty në 76, se një ufo, zbarku me peni marsi, me një look pak hippik e provokativ për ta, kwa. Sa ta ishin ma të uniformizum, sidomos në atë ko, nuk funksionojshin muzikat e Jimi Hendrixit, e Jim Morrisonit, nuk ishin vend në Kosovë. Gjithsesi kanë qenë më të lirë se sa po kanë qenë më të lirë, po si look, ma ishin atë lookin shqiptar klasik, ko. Nuk pa ishe tipa me look ekstravagante, kështu. Ishin tonë një prototip kështu të pamjes. E atë unë më rina me një look të ardhën nga Woodstock. Më tha, për herë të parë, tha, po qanë kjo look, tha, që janë, tha, të në këta lesh në floke, mjekere, mos e manke. Kom qesh, I thash, po, kom arë të ju, s'kam arë këtu, për me më thanë, që duhet më vesh e më prezentu. Tha, shqo, tha, pse ke arë këtu? Po I thash, kom arë këtu,
me io studio e io, e me studio veten, comme arcton, ni type kerkimi, identitar, tim et juin, mais pas couchi, ni couchiam, ni type studi mi spirt nord, cultural, e me jui. U befasun, fa kuchenka ose ni genio se ni chmanon total, fa zakonish vinierzit, Gabota aprendimit, menashit, materialism, pasuri, Ceveturaim, Villa, Cevalija, Plot Dollar, Deutschmark, Germanis. C'est une psychologie. C'est que tout, quand Vichin Shiptar, non-vreteni, non-vretedu, Vichin Metregu, c'est chaque ri, un aspect matériel, prendem. Kta nous kishin asjan, c'est dalchin PKO, c'est complète. C'est un film in Gianni D'Amelios, l'Amérique, qui a vu mes arguments de matérialisme, de capitalisme, de prendime. On est vu, mais quelque chose de Ulysse, mais quelque chose de mystique, pauvre, mais boulou spirten, kulturen, et you y retimen. Fa chichofa, que gens fas nakafan couche d'héritage, fa Deuteronom est respectueux, mais tu as ton dur, ça fait pas befasso, si tu en rim. Na androim tchuch medal, en Germanie, meik, ça marche pas. Tu es bon de Vienne, pays bots parisiens, Bruxelles, et pays métropole avec prendim, tu couques pas ton facilité, ton privilège, te yets, kuskapangu absolutisch das gens. Vietnam est quelque perchafun, fa ok, fa chadon tachti, peut-être pas d'où même sous ship, mais pas culture en eu, yacht, in traditat, moins bientôt quoi, mon fondos, un aquarium et eu, quoi. Mais hanger cuisine en eu, mais on joue musique, mais pas chamep mou qui a petit passourier, quoi. Atterrefa Ibrahim Rogov am fa natko, sai kachan fact monthouche, Kourechov tachme distance, y a 10 perner à 10 personnes, et c'est ekaluit n'était proli, teni porte-parole tim fact, natko, en Prishtine. Kachan pak si me passe n'était pas attaché de près, c'est attaché stupi, kachan pak si à si type per mo en at moment. Ponoik en Institut Albanologis, imarun philosophie, sémiologie, littérature, théoriciani, littérature, sexton, studios ilitersive. Famon comme ni ainsi que je crois frangist, sache pas. Bimidothèque, ça c'est comme tchan tête mouin Paris ni course, yom tchan et melezu frangist. Il est zoïtek, c'est une fois qui est style, c'est dans le totaliste, mais jouent poésie chiptar en Kosovo. Enfin, une chose intéressante, pernet, c'est un beau épargneur, totaliste épargneur. Le problème, c'est que je crois frangiste, le problème, c'est que je chiptar. Et facto, il y a une norme, chochnor, tsaktum, c'est ici coupton momentaliste. Pour ça, si met foutu, c'est chiptar, une botte en littérature chiptar et Kosovs. Métier, mais azem schrel, in alipodrim, in sabriamit, in tonkta, din mehmet, in nekta. Est nuramment intelligente, pour met intégro littérature en chiptar. Anst si tu perfeim texte chip na, bashk. Peut-être mat bout, ma conformiste, natosiki, situation c'est qui est conformiste, peut-être mat pranouche men gana, tu perfeim chip. Evet fout im fa direct fa si chiptar, ici les cache crou chip, littérature en chiptar, et botori l'india, fa nous que discuto couche, nous que couche pse. Pse que elementi hui, menidjon frang, tena, c'est ce qu'à lire mais historien ton kosovar. Ište vertet, fakta vajo. Pour ça, pour psemos met intégro, pse qui est tout yash, donc il y a problème, et qui est bot en temps, il est chiptar,
n'a pas sur homme et beauté. Pour que nous, conservatisme, c'est ça, que personne vieillast botestoon, het as je chabon que botentoon en literatur en toon, letrin literatur en française, apropos, iste que idée natko, mat psychologie conservateur. Et à terre, mi perfect texte, me mot, je crois que du renyav metaku en institut in albanologies, on est asberfeich à pic per pic texte in edomethanien et texte, que adaptoi que ship, nu renevet, c'est nous qui poète pour adaptoi que e botoi in relindien tevreten, loi konder loi, me titel, libri creo in interessim en sensation Kosovo, c'est atan tevreten, nous qui chin pas que littérature, mais incerte, mais surréalisme, mais mixage style chez Jones, en Jean Schumann nevoi me perne, c'est kem nevoi ni farthumie ni farhapie, mais n'a proposé des couches et que type littérature per generata tre, fanst domos do nevoi me herdocour, c'est Jaweb ni gudzim, Jaweb ni monsi, me hap noi horizont, noi der, noi dritar, tre, ne hapsin letrar. Falimners, Jawban ma cru nat ner de bukur, ma samei ma kerkoen ratan in ner mo, fan ma sinat kem afro, kem prit, kem integro, kem fout littérature en Shiptar, si Marcian i Cosmos, reti bonne gest fa perne, relindia fa ni project fa, mais réclamons poésie Shiptar de Kosovo, de Shiptar vesieto in treva de Jugoslavis, fa e quasi project relindia, en stivandoson fa si project, en budget, mais botu 3000 libra, ni antologie, ni zet poet vesi kemsgirna, dot perferen fa germanist, frangist, anglist, espagnolist. Fa unet com proposo et tu fa si francophone, mais adapto et texte et frangist. Filimisti fa sur nous comme gens, se cuptoi shipen sa dout, fa nous co problème per ata, chacun bon me texte et tout, a tie bon métier. Ita conjerzit, atatas berthein imsicht boten et une, man fond, die auf food wette musicalität in Frank, si son gerne kustena me food city, c'était poète Frank, ne John. Atere, Jauban at ner, ponova mata poète, au perfu libri frangist, dol trimi exemplar, representum no per panair, no per prendem, kso. Kutohet per chamon si Kashkaktu, bref, trivet reagim evet stupid radio et télévision, belge, française et svizzran francophone, Lausanne. Iste pas besouch, mais perta, unu chudita abilitajveti si e pritenachmir opinioni prendimor, iste hera par yom se bin, si prendim markevesh, si kai literatur Shiptar en Kosovo, ka tipa si schro in Ship, boto in Ship relindje, si existon ni television Shiptar en Pristin, se kiste ni autonomie miaf John natko, ni autonomie qui sont aspect culturel et qui sont fouilla totale, c'est ishin stupid gazette, ad botim, télévision, et radio, et Ship, université fonctionnante en Pristin, Masovikish, kishin renia no per škola, universitet. Domethan, prendim in uke kiste kap mir ket idee. Le zonte perhert par niedvet, alipodrim, in azem shkrel, in din Mehmet, in Faredin Gung, in Esad Mekul, in Frangist. Evlersoen per kthim in tim librin, si liber. Keni réclamé par identité culturelle Shiptar et Kosovar ne prendim. Ma dit en perner, per mon keni gestimir mes crus qui sont
per cultura e per community. Ma sanei utsputa me Kosovo se erden problemet et erdetenishet, ma sanei problemet et erdetenans de isod. Atterre u lidhama shumë me Shqipërinë, se Shqipëria ishte vendi i nalur për mua. Nga baba s'mund visha këtu. U dash me prit ndrimin e regjimit. Përpara sa të kalojmë në këtë moment, do dëshiroja të dija se kur keni filluar të shkruani, kur keni shkruar për herë të parë, për të ndalur pak tek letërsia të krimit. Kam shkruar për herë të parë në moshën 14 vjet. Po. Edhe kam shkruar fakt i ndikuam e i magnetizuam nga Arthur Rimbaud, i cili është poeti im i preferuar i gjitha kohëve. Në cilën moshë zbuluat? E kam zbuluar në kuadrin e kurseve të gjimnazit të literaturës franceze, me një profesor frëngjisht si kam pas marrëdhënie kështu tepër miqësore e tafërt me atë profesor. Kur e kam zbulu Rimbaud, jam befasu, me të vërtet. Edhe sot më befason poezia e tij. Po do më thonë, aty kam zbuluar fuqinë e fjalës poetike, e cila nuk ka ndonjë kufi. Në vitin 1980 botohet libri juaj i parë në Paris, pra në gjuhën frënge, i titulluar Diku, Dikush, një titull shumë intrigues. Besoj se ka qenë e qëllimshme. Po, e qëllimshme, se nuk dita që me i fut si titull. Libri ishte i shkruar, i thash veti, okay, pe botojnë francez, po tash do të më gjeti titull. Se problemi i titullit është gjithmonë probleme për libra. E titullin do të me pasi vëmendje kur e zgjedh titull, e titulli duhet me të pasqyrua ose ty ose librin, se nuk mund e futi titull kot, sa me thënë pe futi atë titull. Atë i thash, masi ka më botu në Francë, e masi francez nuk kanë lidhje me botën shqiptare, nuk e njofin, të prezentohna si një enigm. E thash veti, të jamnoj si titull Dikun Dikush, sepse e disha si automatikisht kanë me më thonë, po kush atë do ti, se ti e ke ban, e kush je ti alors? E dikun ku jeti, ka vjen. Vishin pyetjet kush je, ka vjen. Vike origjina, kwa. Në titull, vishin pyetjet e origjinës tonë. Kush je ti, e ka vjen ti, kwa. Atë e francez më pyeten për origjina, ja u shpjegova pak origjinën e komin, historinë për aq sa disha unë, e pa isha si gjanë s'kishin ditë për parë, mësuan diçka për meje, e lexuan literaturën, më thanë, me se kurios, tha kësi asë element shqiptar se kjenë në tekste, po titullin prezentohesh me enigmen shqiptare, e këto në tekst nuk figuron asë element shqiptar. Ashtu ishte. Si erdhi botimi i këtij libri, për më tepër në Paris, pra në një vend të huaj për ju, për më tepër duke patur parasysh që ju qëndronit kryesisht në Kosovë, nga viti 76 deri në vitin 81. Si ja dhat mundësinë vetes për ta botuar atë? Po shiqo, unë livisha, isha në Kosovë, po visha një muaj aty kthej, u kthejsha në Kosovë, shkojsha në Paris, do të thonë kam qarkulluar vazhdimisht. I kom shkrua ato tekste, masane i kom dorëzu në Paris të do miqtë mi, ma në fund i botuën, pranon me i botuën. Atëre tekstet ishin 65 tekste me brumin e prandimit, komplet, se me të vërtet nuk ishte element shqiptar në ato tekste. E thash, të prezentohna si shqiptar me një brum prandimit. Kjo është surrealizmi, anakronizmi. Masanej, në librin e dytë, si kom botu në Francë, Oksigenin, aty thash tash i pe futi elementin shqiptar si ma kanë dhanë print, emigracioni, odat e burrave, fëminia. Do të thot elementin mitik, mitologjik,
surréaliste et mythologique. Hein. Edhe ta përzi këtë botë me botën e prandimit. Si dalë que ni dérision et ni humor i rrallë, quoi. Aty e futa, do më thonë, librin e dytë, Oksigeni, se ky libër u strukturue një person lyp oksigenin e shqiptarizmit edhe oksigenin e prandimit. I mungon oksigenin dy botnat. Futi mask e lue muzikë elektronike. Edhe në botën e kosmosit, shkon prandim, thot s'ka oksigen këtu, na myt me zhurma me çmendësit e prandimit, vjen si Michael Jacksoni me i maskuar, shkon botën shqiptare, s'kupto gjan, thot ku ka oksigen këtu liri, me marrë frymë se na asfiksiuat totalisht e marruam. E atëherë i futa 15 tekste komplet me elementet e mitologjisë, të legjendave shqiptare, për frankofon të Parisit, e tekste tjera me çthurjet e avantgardizmat e prandimit. Atëherë reagoi shtypi, tha një libër i fuqishëm, interesant, i pasur kështu në strukturën e tij, ku dominojnë mitologjia shqiptare me botën e prandimit, ku bën një tip sinteze surrealiste e dy botnave, nga një person i cili në çdo hapti kërkon me marrë frymë oksigjen. Ishte interesant si ide, si reagim, edhe sot kur e mendoj reagimin e asaj kohe, i thom veti e kisha bën të njëjtin libër pa si problem. Do të thonë, aty u prezentova letrarisht si shqiptar. Fillimisht vetëm ja u lash një enigmë në titull, po s'kapshin gjan shqiptare në brenda librës. Ideja ishte pse na vje ky një shqiptar, na propozoi botë prandimit. E thot jom dikush, jom një enigmë. Kush on ky tashti? Në librin e dytë ju thom po çe kush jom? Ka lypi oksigjen, dy botnat, voilà. Aty tha, okay, tashti të kemi identifikuar. E kështu jom identifikuar nga prandimi, me këtë, do më thonë, me këtë veprim, kwa. Mëtej ju boton një tjetër libër në gjuhën shqipe, kryesisht për publikun e Kosovës, lojë e kundër lojë. Atëre, lojë e kundër lojë botuan Ibrahim Rugova me këto përkthime si bani me mua në Institutin e Albanologjisë. Atëre, ajo libër krijoi inovacion, natyrisht në poezinë kosovare, influencoi disa poet si i thanë veti, ma si e ka ban ky e kanë çmuar, pse mos tentojmë na diçka, tentojmë në modernitet. Problemi ishte se unë modernitetin e kisha të përjetuam nga jeta, ata e kishin transpozuar si kopje, kwa. E ju thojsha, shiqo, kur futesh në modernitetin e në avantgardizmin, duhet me pathith përpara botën reale, klasicizmin, se nuk vjen njeri në modernitet nga hiqi, kwa. Nuk futesh botën e Picassos pe gjunglës të Amazonisë, kwa. Duhet i gradualitet edhe një eksperiencë jetësore, si të qonë naturalisht aty, kwa. Se ti e sheh piktorët, për shembull, sheh Salvador Dali në sod, po ka filluar me pikturue peizazhe naturaliste, një peizazh, si pe shohim na peizazhen këtu, ki e Salvador Dali ka pikturoi peizazh, ka kaluar në surrealizmin masanej në botën e tij, ki e shumë piktor ashtu, po do të thonë, tashti kjo e ka një histori, një tradit, të na nuk e kanë, atëre bajnë eksperimente, po me ato eksperimente e thejnë edhe vetën edhe historinë e vetë deri aty. E ajo del ka i herë artificiale edhe bjen vetë, ma thanej, se nuk kanë konsolidume me asgjon. Masanej, këta të Kosovë se murën oksigjenin e Parisit, e përkthyen 89-ën, pas vjetë mas botimit Parisit,
e botuna dato, io crioi ni interessim te madat in Kosovo, plus ishint knatschun, ma to passem vet texet te mite vet legenda ve shqiptar, rana oksigenit, e kështu do më thonë aventura e Kosovës përfundoj me ato 2 libra shqip edhe me atë antologjinë e përkthyer. Thash veti ju dhash çka ju dhash, mirë boll, ditën e mirë kwa. Në vitin 1992 ju shkeni për të parë vendin tonë, pra Shqipërinë, vendin tuaj të origjinës. Besoj kishte dëgjuar shumë e kishte imagjinuar, por për të parë në 92-shin mund të ta shikonit në një periudhë kaq kaotike për Shqipërinë. Si u shfaq vendi në sytë tuaj atëherë? Tash ti më bë me qesh kwa incroyable. Po kur kom ri këtu, i ushqyem me mite, me legjenda, mendojsha si po gjojnë këtu komedi çka, në mrekulli të rrallë, në botë të rrallë. Kur kom ri këtu, kom ri tamam si në atë filmin e Gianni Adamelios, l'Amerika. Se kom kuptu as vete, jom shoku, jom traumatizu, tu i pa njerëzit, tu i thonë veti, është kjo Shqipëria e Skenderbeut, e Mitsokolit, e Ismail Qemalit, e Isa Buletinit, e Naim Frashrit, e Sami Frashrit, e Fanolit. Imagjino, Shqipëria Fanolit, për një thmin brandim, Shqipëria e Skenderbeut, Shqipëria miteve, kwa. Vje këtu, e she një kaos komplet, një varfri, një çmenduri, një kom pa kur farë drejtimi, busulle, si pulat pa kokë, pa dit as vetë ku janë, qa janë, qa bajnë, ku shkojnë, qa donë. Si personat si i kanë byllë 50 vjetë, i kanë liru, fitojnë një çmendësi kështu instinktive, donë të qëthurën të në anë, për pa dit as vetë se ku e pse e shka. E përjetova atë kaos me ta. Një anë kisha një dhimje të madhe, po një dhimje të vërtet, dhimja një personi si e donë të diku genën e ti, originën e ti, shpirtin e ti originell, po si nuk e gjajnë ke vetën në këtë kaos. Kwa. E thash veti të ashti një anë po më dhem kjo punë si pesho, në tjetër anë o një çmendësi totale për azil psikiatrik kolektiv, kwa. Një psikanalizë kolektive të një komi. Qa me thonë, qa me mendu, takova do intelektual si Muren Perdore, Vrionin, do frankofon, Edmond Tupjen, tjetrin, e thash i qo, tha, unë të kuptoj mirë, si më shok për ty, e dim që dhe na kem dalë në Francë, e dim mirë që në puna, të kanë ushye me mite, po na jem këta si po ishe, kwa. Momentalisht në kjo realiteti, pranohe si realitet, dhe pranohe si jeni pjesë e këtunit, e këti kaosi. Ok, dakord, po pranohe si ka dhe njerë si mund përgjigjen. Ok, faleminderit, së mirë. Kaloj ajo faza e shokit parë, elektroshoki parë, i Jack Nicholsonit në atë që folen e qyqeve. Po ka qenë elektroshok, kur e mendoj. Masanej e pranova si kaos, si elektroshok. Atëri thash veti, ok, tash ti kom shku në Kosovë, kom bënë studimin me ta, tash po vim e studiu Shqipërinë. Po vim e taku Shqipërinë, kwa. Takimi i parë ke elektroshok e çmendësi totale, të vi herën e dytë, të vi herën e tretë. Hera e dytë që në cilin vit? 94-shin, 2 vjet mas. Ke ma mirë. Se në kaosin e parë. Atë kam marrë 96, 98, tu vois. E, po do me thonë, on ban një lidhje serioze. Problemi ishte rapi i parë, kaosi i parë, shkelja i parë, se vishe një planet, se nuk dishe çfarë emni me janë gjitë, saj planete. Edhe nuk korespondoj ke me idenë se kishim formuar na atje, kwa.
Attere kur kamard masanei, kamard base at realismit Chyprie, ça je t'en sion. Mais pas kur far miti, pas kur far superlative et drogue imaginaire, mais pas science. Mes qualités étaient si cas, mes défauts étaient si cas. Et mes arvet, mes qualités étaient mes défauts étaient si comme et mais pas à correspondre à mes défauts étaient comme chiptar, quoi, tu vois. Et mais pas couillé, mais ni pas surim ma va Kosovo, ni pas surim dyt ma va Chypria. Dy bota shqiptare, fakt. Ju ka shoqëruar gjithmonë një lloj kontrasti Po, absolutisht, po. Botat e prandimit janë një pasqyrat me sy Michel, nuk ka ndonjë problem, janë të integruar 400% në mua. Jo kom shiu tona pasqyrimet, nuk ka ndonjë sekret për mua. Problemi ishte me zbërthy pasqyrimet e botë shqiptare, vlerat e botë shqiptare, edhe me pa se anë zanë vend të une apo jo, a korespondojnë me diçka të une apo nuk korespondojnë, a jom pjesë e diçkafit në këto vlera, apo jom një huj komplet i Camus, vetëm si e kom atemën atë titull shqiptar formalisht, apo kom diçka shqiptare realisht, apo kupto? Këtu ishte zbulimi, identitetja. Tashti, për shembull, në Kosovë më ka zgjat 4 vjet hulumtime punë detektivi letrar, si në romanet e Conan Doyle-it, të Simenonit, të Agatha Christie. Edhe këtu kam ardhur vazhdimisht me pa veten pasqyrën e juaj, edhe me ju pa ju në pasqyrën e juaj, edhe me pa a kem diçka të përbashkët ajo. Për shembull, a kam diçka të përbashkët me ty si je aty, për shembull. A na lidh diçka, po si jem shqiptar e kem origjinën këtu, apo s'na lidh asgjë, jom një marsian për ty, i ai Shpelbergit, apo jom një person si mund hini komunikim e da diçka të përbashkët me mua, një pite, një flini. Dhe realisht, çfarë gjeni tek Shqipëria dhe tek Kosova të ngjashme? Çfarë u bën më saktë që të riktheheni her pas here? Po kjo më bën, do të thonë, unë si thash, kur kam ardhur në Kosovë, kam ardhur me këtë idenë, po vi me kërku identitetin, kulturën. Pasi e zbuluat në një mënyrë identitetin tuaj, pse riktheheni? Cila është e përbashkëta juaj me Shqipërinë dhe me Kosovën? Jo, pas këtij studimi, themi që ju. Po, pas këtij studimi, po fakt rikthehena se kam nevojë nga një herë mu rikthy në akvariumin balkanik. Pse çfarë ju jep? Mi jep çthurjen, improvizimin, idenë e kaosit, edhe kam nevojë për këtë ushqim, për poezinë time, mënyrën se si shkruaj unë, se më ka shërbyer. Sepse të francesë, për shembull, të bota frankofone, është një botë tepër e filtruar, tepër e sistemuar, edhe është një botë e dominuar nga ideja e racionalitetit. Çdo gjë duhet të nisë nga truni, nga analiza, e reagimet e pulsionet e instinktet vinë në fund, quoi. Qofse ka në instinkt fund, se kur ta filtrojsh atë shumë intelektualisht, ma në fund ki e shumë pak instinkt e puls, në fakt. Po francez nisën gjithmonë ka kjo ide, si unë më duket e gabume, ideja e filtrimit analitik e racional i gjanave, e mendimit. Do në me ditë çdo gjë për çdo gjë, me pyet çdo gjë ka pyetje, përgjigje. Po një moment nuk bën për mua, e atëre del një literaturë tepër e strukturuar, tepër e intelektualizuar, e konceptualizuar sipas normave, trymave filozofike, letrare e artistike të Francë, e trashëguar nga sheku i kulturës si kanë, institucione si kanë, e tashti
per mehi na tip literatura, dot me c'è una revet francese, dot me pa perietu a tip psicologia meta, me pas a tip educate, si on se compas in famiglia, si io thom specher in francese, io thom une io due pa man si cultur, e si vler, si kin in aspect in cultural, en aspect in gust ve jetzore si kini. Se me dertete kan jet fantastique, me kshela, me vana, me diafna, paysage magnifique si kan per France, château, musée. Oni musée en France, ni musée vertet quoi. Potashti, une io thomatune, une io due pa mans per ton actovlera si kini. Povenion, n'y aurait pas mans per niente a giorna, tu vois. Anche de pasret. Se mehi unen ket bot, iom ianulum, totalisch, nuk existoi. Se unen nuk e kompas Louvre, nuk e kompas Voltaire, nuk e kompas Vana, Traditat, Pinsmi Château Teiuia, nuk e kompas Saint-Tropez, Antibes, Paris, ton acto, hein, Kemar, ni no man's land di total, Kemar, pe hitchit, quoi, jemnis ga skretina Sahars, quoi. Et tachti, nuk mune moroi per you, l'Indien team, as printemi, as amnin team, as réalité team, en cul, quoi. Nous comme l'île Versailles, meillou, quoi. Yudou en gentieter, comme yetou meillou en gentieter, po, on est d'autres médecins ici. Et à terre, que ton existant ni spontanéité, ni gozim schmeri. Tu as dit, par exemple, pe vite nandret, bota shiptar et shipris, capaz et gozim, per d'autres gens, ni chfrenim, ni gozim, que je en pratique, pour them. Quand tu absolutis d'autres gens, marem rapst, mireket, po gozim ne kan pas, quoi, il kan ban gens. Et une chose, c'est kan ban l'illégalité et un trafic, et d'ailleurs, donne gozim, quoi, psychologique. Ne pas une ban permis, et kan ban me gozim, perket me gozim, comme rétro, il fait liri, il fait gozim, et il fait improvisim permanent, hein. Et comme qu'appelle-tu, que c'est idée, à terre, problème, c'est pse ton ket guzim si kan ne yeten et une si tu ne territoire in Chypris si yacht cordal in yacht ti dis Chyptar te kan réputation yacht chom her perketch po ere perketch doni guzim memri nat réputation et doni liri ni guzim me ban chaban na pogupto kore kan permir mamir po ere perketch doni guzim tmar me ban. Et donc, nous qui freinons gens, nous freinons une filtre éthique et moral et éducatif, faute kemdal pe ni frustration et achma, tâche pour aller au mvet et d'autres gens, vete meiden temrim, te passero et met à rigolo mieten sans manche peit. Ost que équation mathématique et viest. Nu kem se tmonoem tash pas unonom paslet vietes nadul jam as paslet viete monim tash ti dom per nico record dot jam et dom nur pas assez filtré assez moral à principe assez jam vetem shkelia epigaz fonce alphonse bon pour tash ti une yurthom ok et kiniket godzim ya admiroi si godzim pour d'autres me perdor renantiera, io vetem nant négative, autodestructive, vechkatruse, quoi, ni moment. Pour se perdor ni ket godzim non culturale, per exemple. Se perdor ni lettersi. Se perdor ni art, ni picture. Nous existons qu'au far godzim, et qu'on boten art, lettersi en art, on ne se compare qu'au far godzim. Mukadokte per ne art, i cornizum, i parosit, ni et conventionnel. Faut aussi artiste at Jan Trachegimtart en een vraagschrift trilin das we
meni mission tzaktu, meni tkornizu, meni idee, si doet me spiego dischka, doet me doet unenis nan ga idee as artisti nu ka kor far missioni, se nu ki ka far kos cruei puna. Kto chomis un artiste avec une politique, qui un business en politique, per exemple. Faut vete nu correspondon me idee un artiste et artiste, quoi. Hein? Artiste et artiste, on bot un artiste avec Mozart et Godard et en Godard, et Picasso en Picasso. Kto flet me Mozart in fot comme business kto a tu, yom deputet politica na tu, faut vete qui on l'étercia. Atre, nuk del Ramboja pe a tu, absoluti j'te pas monde. As nuk del Nietzsche pe a tu, as nuk del Rilke, as Lautréamont, as Artaud, as Bukowski, as Ezra Pound, as Dostoevsky. C'est hyperzin genre, et faut vete popse en nacht, en nacht per show, per ni reclamim, autoreclamim, per ni far prestige supposum. Osh ni confusion, ateruli uthom chomitsis, uthom po chose periu on smerantsi art et bonne art atere. Kustoyani yeten bilespak di pièces yetiui, kustoyani me passion artitiui. Une chose donne memri discatu, une chose nous quand periu merantsi tman, pas me se bonne fare. Se me ban libre à côte, ça mechtu botti, mais nous ka kur far effect ja pon, pour de fan on comme kustu art c'est oxygène yetzor per mo 46 mois, pour de fan comme ban pon ça existe ou il y a comme là Jeffmon priorité in art, avec ça. Pour de fan et qui ont confusion. Et de me fan, qui cha déchire, c'est l'irine improvisime, quel type énergie c'est can. C'est on est comme vital, quand une énergie qui comme tatache, comme pelchen, qui a type énergie. C'est une prendim, nous qu'est comme on a quel type énergie. C'est y a un pletch, y a un même, y a un gars type d'homme chez hospice avec pletch. Mon merci, on est comme chef temperament, et Jugend temperament, c'est can Sperthus, baroque, que est gens qui est type chimique, quoi, tenierzi, c'est un vital. Pas que vitalité, nous spree à tu kudu, zakonist, quoi. Kanë kaluar rreth 25 vjet që nga momentin në cilin u botua libri juaj I parë. Sa libra keni botuar gjithsej? Besoj, attends, 2, 3, 4, besoj një 6-7, kështu. 6-7 libra. Ouais. Unë kam pranë 2 libra të cilët janë botuar nga shtëpia botuese Onufri, 2 libra me poezi, të cilët janë botuar për publikun shqiptar, por në frëngjisht. Përse në frëngjisht? Po se I kom shkruaj frëngjisht. Po mund të përktheheshin. Duhet mu tentu mu përkthye. Kjo mund të përkthehet atelier të ëndrave. Ajo e dyta pak më e komplikuar si përkthim. Po si do të qoftë duhet mu tentu. Një shqiptar ja ofron ju një literaturë të venë frëngjisht, sepse e ka shkruar në gjuhë, nuk ka pas kapacitet vetë me shkruaj shqip. Sepse Shqipen si pe flas me ju tash me do vështirësina, po krimtari janë diçka tjetër. Gjuha e krimtaris nuk më vjen mu shqip si krimtari. Më vjen me komuniku shqip deri diku normal, po me shkru më vijnë fjalë të frëngjisht, konceptet frëngjisht. Atëre, kjo në bota originale imja, unë e kom për si me thonë, e kam për dëshirë, një dëshirë morale, kështu, me thonë, kam kontribuë diçka në Kosovë, si folem në ma parë, thashtë që që me kontribuë për Shqiprinë, si po vi këtu 10 herë, për takoj Shqiprinë, edu Shqiprinë, fakt, edu sidomos rinin shqiptare,
se mi intereso jash zakonisht si rini, sepse oni faz tranzicionit një tip movide shqiptare kështu, si duhet me quhet tash këtë movide deri në fund, si me dal diçka për kësaj movide, si kanë dalë spanjollët e Almodovarit, e Amenabarit e këta, është një rini në kërkim të vetvetes fakt, po duhet me i propozu diçka, i thash veti vi 10 herë këtu, e shoh Shqipërinë, i shoh gjeneratat, i shoh të rit, e shoh si ka një kuriozitet e një inteligjencë të rinia, ka dhe konfuzion, mjegull e kaos. Nuk vje kush me i propozu shkoj hera nej e këqyra nej se ka diçka, shkoj nej se ka diçka tjetër. E unë po i thom, shkoni një hek nej se ka diçka për ju. Tu vois? Këtu ka diçka për ju, po i thom. Po, en frëngjisht. Tash të ju jeni të ri, doni mu hap, keni kuriozitet, doni me ditë çka ka në prendim, rrymat, në muzikë, në art, në pikturë, në film, në letërsi. Voilà, po ja u propozoj, frëngjisht. Zbertheni, perktheni, lexoni, delni meç, boni çka doni, po misioni im, jo mision, po dëshira, dashuria ime, tu vois, shpirti im është më ia dhon ju. Pse ju? Po se jo më dhe unë shqiptar si ju, ko. Pse ju? Sepse e shoh veten te ju, pse ju duhet, apo kupto? Do më thonë, është një akt dashurie njo, edhe një akt njohje e identitetit mutual, joti imi. E shoh si jom një pjesë e identitetit tonë, një pjesë e pasqyrës tonë jo më dhe une, edhe ti më she mua nga larg, thot, i thue veti, edhe ky marsian o një pasqyrim i Shqipërisë të nestër, të mas nestrit, mas 500 vjetë, si më thoi ke vrioni, vjen një moment ku ki me ardhë në botën time, kwa. Kur, o pikpytje, por një moment të anë tjetërin do të vish këtu, kwa. Atëre, unë po ja u hapi kratë, e zemrën, e po ju thëmë, voilà, jeni të mirë se ardhë në botën time, ju njo, ju du, ju respektoj, ja u du improvizimin, lirin, kaosin, tentativat me dal nga bota e kornizume, tona këto më pëlqen të ju, më pëlqen grofësia juj, mikpritja juj. Kupto, tash ti qa kom me da me ju pas botën time. Përse krijimtaria juaj është përqendruar vetëm tek poezia? Po sepse e kam edhe unë për shembull, me shkruar roman, duhet me qenë si sportist i maratonit. Do me thonë, pe futim në anën e sportit, romani është maratoni. Do me thonë, duhet me qenë me një frymë të gjatë si hiperballon 40 kilometra vrapim. Rezistent. Edhe duhet me qenë i përqendruar një ide të romanit. Si është një ide zakonisht e koncentruar në 2-3 terma. Se ti kur e shkruaj roman e di se për çka do me shkruaj atë roman. E çfarë teme ka romani yt zakonisht. Kurse te une nuk e kam atë stilin e maratonit, une jam më shumë një sprinter si Carl Lewis, si këta sprinterat zezak amerikanë, si bajnë 9 sekonda, 73 100 metra, e unë e kom mërën më të shthur, unë e më të fragmentume, e mu nuk më korespondon ritmi i romanit, më korespondon ritmi i muzikës, ritmi i poezisë, ritmi i rockit, i rapit, i klipeve, i filmave të Almodovarit e të Godarit, i thyrjes, kështu. Edhe ritmi i klipeve të këngëtarëve, i modës, i këtyne, ko. Në vitin 1983 ju filloni të aktivizoheni si gazetar në disa media belge, pra. Si ju erdhi kjo mundësi dhe si u ndjet? Po, do me thonë, unë isha fakt i diplomuam në gjuhën letërsi frënge. Atëre me njofësi se duke qenë profesor i frëngjishtes kështu në bazë të studimit, duke qenë edhe poet e shkrimtar, me relacione
c'est kisha criou en Belgique, me proposou me ponou une radio per foucha te art et te crime taris. Modok intéressant, c'est ça je vais tourner un criou svet quoi. Cultura m'intéressant, mais ta cour de criou stier. Taboy ket pon, c'est ta coignerzi, i marn putie, c'est pas merti motaste. Ja aus buloi pak boten in contact met boten et une quoi. Si mos me met vet un boten team. Mais je sonne les oicha, pas cha film, spectacle, ça douche. C'est comme participation personnelle à gens. Ja spon. Comme nay vet viet une cinémathèque en Belge, tu pas gâti du film en dit, mais consolido culture cinématographique. Comme il y a tout, mais très bien passion libre à t'esprit, il fondo son, c'est arca, c'est un vapor noise, archa noise. Il fondo son libre, fait une print pour nachman mais libre, ou mochbi à plot libre, créchbi à kachan plot libre. Et pour de me faire une gazeterie à ma montsoi, elle me fait tout yet en acheto, elle me ta couenière mes titres en gazetar, per radion, et mes marnes interviews, privilège radio et mire, comme ta coup que restation de personnalité artistique, te bots, te prendim, te sidomos francophone, de me faire P. Jeanne Moreau, Gérard Depardieu, Tonkta, l'exercice, film, théâtre, picture, Charles Aznavour, on n'est pas souris, dit ça, quand Mitch Massané, dit ça, il y a un judouk phare, mais je sais quand il y a un microphone intime, et qui je ne suis pas souris à y être. Massané, Narsim, Rayon, n'est pas souris à c'est y est pédagogue, il n'y a rien, il n'y dit rien, que sont choses. Elle doit me transmettre adolescent avec des types de théories et qui est stivet. Elle me perdu puis tu avais une curieuse adolescente avec Siriago, une chaton, Chayo intéressant, une botte, une Baudelaire, une botte, une Victor Hugo, une botte, une Sartre. Il y a encore des gens intéressants, c'est pour que je te donne on pense spontaniste, fact. Punti comme bon, justement, et comme per stupide, couramment, t'as rétrospectiviste, ton yeten et comme passe feeling et improvisation. De bon comme idée, c'est nous comme zgevas gens, ni mieux rationnel à la française, mais tâche pochona, et comme ni plan, que pe bon, pe réaliser. D'autres cusanantes qui ont carrière, d'autres me pour nous per memory une quête carrière, une quête pour d'autres veproi par mon bon ministre. Et comme tu voyais, une improvisation pour si free jazz, si Charlie Parker et mes saxophones, et voyez, qu'à quatre kits teun, et come on, guy. Come here. En je veig mijn kostuum gazetar in die moment, quand je d'une viet, et comme hier quatre costumes, comme hier ni costume professeur, ni costume percusi, po naissance comme chan poet. Zotë Sherifi, për te pedagogjisë, pra, me të cilën ju ende vazhdoni të jeni aktivizuar, pra jepni mësim në shkollat e mesme belge? Po, pa tjetër, po. Me çfarë po merreni? Po shkruani diçka në këto momente apo? Tash jam duke përgatit, po don një ani vjet, besoj, maksimum 2, jam tu e përgatit I volum tjetër për rinin shqiptare, se është një dëshirë. Në Shqip besoj këtë herë? Po, jo, frëngjisht, do ta sjell frëngjisht, po një volum komplet kushtuar dashurisë, quoi. Një mënyrë klasike, po me imazha të papa me në botën e dashurisë. Do të artohet sipas architekturës dashuria në 5 kontinentet.
5 gishtat e dorës, 5 kontinentet, edhe 5 piramidat e një qyteti në Egjipt, si e ka emnin dashur, me ortografinë e dashurisë shqip. E ka një shkrim ortografik. O një vend në Egjiptin e vjetër, si e ka emnin dashur, ku figurojnë 5 piramida. E mora si simbolik, i thash veti, mrekulli si ka qëllua këtë terëm në Egjiptin e vjetër, e janë gre 5 piramidat e dashurisë, që lidhen me 5 kontinente, me 5 gishtat e dorës, edhe si mduket me 5 shisat, hona, goja, veshi, syni, tjua. E i thonë veti, koncepti janë genial si koncept, e tash që duhet vetëm me mush me dashuri totalisht të qmendune, po me një forëm klasike, jo me thyë gjuhën si e kombante pasioni, e me dinamitu e kodin e gjuhës, leksikin, po me rujt gjuhën në formën e shekullit 18-19 me klasicizmin e saj puro, po imazhat e saj të mrendshme me i ban të habitshme të papa me në letërsi, mrena një strukturë klasike, thu si e ka ledzo Chateaubriand, në Proust, në autor klasik, të mrekullueshëm, po imazhat si të vinë dashuri, kanë me të befasu non-stop, mrena një gjuhë klasike, si vjen me rregullsinë e valve të detit, kështu, si një muzike Chopinit, puro kështu. E do ta tentoj me propozu si ide, mrena arkitekturës të Egjiptit vjetër, të piramidave edhe të 5 kontinenteve. Edhe besoj si arkitekturë do t'jetë interesant, po do t'jetë i liber tamam për festën e dashurisë. Edhe më të shkurt. Zotë Sherifi, ju falenderoj shumë për këtë intervistë, patë mundësinë që t'ju njohim disi më mirë, të shohim disa kureshtje për ju. Është folur disi edhe në Shqipëri për jetën tuaj, për karrierën tuaj, po ndoshta ajo aq sa duhet. Po se di që me thonë, unë kam edhe unë jam i kënaqur si jam me ju, vim me dëshirën time e shtym nga interesimi si kam për ju, se nuk ardhë policia sovjetike me brum këtu me zort. Vi me gjithë shef, jam i kënaqur, do të vi prap, do t'ju takoj, do të ndrojmë idejnë as bashku, kuzhina, sensacione, dashurina, vana, djatna. Do të mundohna të lidhen shpirtat tonë sa më afërsisht, edhe një moment t'ja mundsoj edhe juve të hini pak në shpirtin tim kosmopolit, se kjo është qëllimi. Faleminderit edhe një herë zoti Sherifi, faleminderit edhe ju të nderuar teleshikues të televizionit Klan, takimi i ardhshëm me Blu është si gjithmonë të dielën tjetër. Natën e mirë.